Ne kishim të qartë se ne do të kishim probleme dhe mos pajtime misionet ndërkombëtare, misionet financiare ndërkombëtare dhe me bashkësi ndërkombëtare në përgjithësi, por duhet të vendosnim në mes të të ardhmes së qytetarit ton dhe raporteve të mira me institucionet financiare ndërkombëtare. Pra ne nuk ju kemi nënshtruar asnjëherë fondeve. Duke përfshirë këto fonde monetare ndërkombëtare dhe institucioneve tjera, ne ju kemi dhënë alternativë. Ne ju kemi thënë që në asnjë rrethon udhëheqja e Partisë Demokratike të Kosovës dhe udhëheqja në atë kohë e qeverisë nga zoti thotë që nuk do ta rrezikon me stabilitetin makrofiskal, sepse kemi bërë veprime të cilat kanë hap rrugën e zhvillimit. Po e them veprime, ne gjatë atij mandati kemi dyfishuar buxhetin. Do thotë gjatë këtyre gjatë qeverisës Thaçi, buxheti është dyfishuar. Janë rritur në disa raste deri në 200% pagat e njerëzve të cilët kanë qenë as të ulta sa që më shumë është trajtuar si lmosh.